Ministri i Arsimit Arsim Bajrami tha se ndërtimi i godinave të reja shkollore është vetëm një hap drejt krijimit të një sistemi cilësor që ofron edhe më shumë mundësi të punësimit. Padyshim që kjo shkollë mesme ekonomike ka mundësi të ndërtoj kapacitetet e mëdha, të shkolloj fëmijë në frymën e nevojave të tregut të punës, të siguroj që këta nxënës nesër të sigurojnë punë dhe të jenë bardhë të tranzicionit ekonomik në zhvillimit ekonomik. Dhe ne jemi të vendosur si qeveri, si Ministri i Arsimit që popullit Kosovës do t'ja krijojmë një sistem cilësor arsimor. Vetëm këto ditë jemi duke përru me 10 shkollat e tila evropiane. Kryetari i komunës së Ferizajt Muharrem Sfarça u zotua se pushteti lokal do të jetë me nxënësit, mësimdhënësit dhe prindërit për të përmbushur çdo nevojë për mësim cilësor. Rania e musafirëve ka të lartë. Sot në Ferizaj tregon për pushtimin e veçantë që ka qeveria e Republikës Kosovës dhe pushteti qendror përgjithsisht për zhvillimet në komunën tonë e veçanërisht për zhvillimet në fushën e arsimit. Ndaj kam kënaqësinë t'ju falenderoj për praninë tuaj, të cilën e kuptoj si inkurajim për të vazhduar punën me shumë përkushtim drejt përmirësimit të kushteve të punës e të mësimit në shkollat tona. Drejtori i shkollës ekonomike Faikonica Skënder Haxhi Musa përmendi kushtet e vështira në të cilat kanë mësuar nxënësit në objektin e vjetër. Shkolla jonë ka të punësuar 83 mësimdhënës me përgatitje adekuate profesionale, shumica prej tyre janë të trajnuar dhe të certifikuar për ljubi të ndryshme që japin kontributin e tyre në edukimin, arsimimin dhe përgatitjen e nxënësve për studime universitare që në të ardhmen të jenë bartës të zhvillimit ekonomik të Kosovës. Në shkollën e mesme ekonomike Faikonica në Ferizaj ndjekin mësimet afër 1600 nxënës të ndarë në 47 paralele.